Imet shumëta, kurikula e re, një doracak për mësimdhënësit, teksa flitet për edukimin seksual dhe shëndetin riprodhues më nxënës të shkollave fillore në Kosovë. Teksti kanë nxitur reagime në mënyrë se si është paraqitur një rast i tillë. Këtë do ta diskutojmë më vonë, por emisionin prapikrisht e nisim me dëshminë që ka dhënë sot ministrja e ekonomisë Artane Rizvanolli në prokurorinë speciale të Kosovës. Avokati i saj Artan Qirkini ka thënë se ministrja është dëgjuar në cilësinë dëshmitares, për çka nuk ka mundur të apë më shumë detaje. Intervistimin e Rizvanollit e ka konfirmuar edhe Prokuroria Speciale për mes një komunikate për media, ku tha se intervistimi është bërë me ftesë të kësaj prokurorie për një çështje penale, të cilët kjo prokurorie ka në hetim. Prokuroria Speciale informon se sot ministri Artane Rizvanolli është paraqitur në Prokurorinë Speciale me ftesë të kësaj prokurorie. E njëjta është duke u intervistuar në cilësinë e dëshmitares për një çështje penale të cilën kjo prokurori e ka në hetim, është në njoftimin e PSRK-s. Ministrja Rizvanolli është dëgjuar në cilësinë e dëshmitares. Prokurori e ka lexuar një paralajmërim se për shkaqe të hetimeve, detajet e hetimeve nuk duhet të bëhen publike, nga se çdo publikim paraqet vepër penale, kështu që më shumë se kaq nuk mund të ju themi asgjë më shumë. Do thotë zonja Rizvanolli është dëgjuar në cilësi